me prefektin e qarkut të Dibrës, Nexhbedin Shehu, për situatën atje pas helmimit të disa personave. Zoti Shehu, përshëndetje. Përshëndetje, mirë dita. Si paraqitet situata dhe çfarë dyshohet, nga çfarë dyshohet të ketë ardhur helmimi? Situata prej 3 ditësh ka një fluks të shtuar në spitalin e Bulqizës të qytetarëve që shkojnë me shenja helmimi. Shenja, me thënë drejtë, janë të lehta, nuk janë të rënda, pra në 3 ditë nuk kemi asnjë person të hospitalizuar. Marrin serum dhe kthehen. Gjithsesi është dyfishuar numri. Deri para një ore ishin për 3 ditë 93 veta që janë paraqitur në spital për të marrë ndihmë mjekësore. Është ngrit një grup multidisiplinar me spitalin, me shërbimin epidemiologjik, me njësinë vendore kujdesi shëndetësor, ujësirë të kanalizimit, me qenë se mendja në shkon mos është ujë arsyeja, po është në këtë mes, edhe po hetojmë. Paraprakisht, analizat e bëra nga laboratori i rajonal i ujësirës kanalizimeve dhe i njësirës vendorit kujdesi shëndetësor, ujët është i pishëm në shezmat e Bulqizës. Gjithsesi, pritet një analizë tjetër sot mazdite, më e thelluar që i bëhet nga Institutin Tiranë, edhe do kemi një analizë përfundimtare për ujën e pishëm. Geografia e të shtruar në spital është më shumë se sa një usilës, janë 2-3 usilësa, edhe kjo në vend pikë pyte pak edhe atë idejnë që mund t'jenë nga ujtë, me gjithë se ujtë është mundësia më shumë. Po, rrecfar moshe janë kërësisht pacientët e helmuar? Nga gjithë grupë moshe atë janë, edhe fëmi ka rastet, sporadiki, po edhe fëmi ka pas të që kanë arme shenjë helmimi. A janë nga zonat të ndryshme, tuk janë të gjithë nga njëta zonë, pra ndaj dyshohet të jetë helmimi nga ujtë? Vinë nga zonat ndryshme, vinë nga Bulqiza, nga dy lagjet i qytetis, qyteti ka dy lagje me dy usilës, vinë nga Shupenza, vinë nga Gjurica, nga Fush Bulqiza, të paktën, 4 usilës janë, po po themi që të fajsuar, po nuk ka arsye një ditë, kënë tjenë 4 usilësat me probleme. Zotë Shehu, kur pritë të dalin përgjigje analizave që ju të satë? A është ne presim një analizë që pëlluar, që ka shkuar në Tiran, edhe do kemi një përgjigje nëse ujtë ka probleme apo s'ka. Dheri tani, sa persona rezultojnë të helmuar? Dheri para një ore... Janë paraqitur në urgjensën e spitalit? Janë paraqitur 93 persona, dheri në orën 10. Isha në takim në Bulqiz, edhe prokuroria po bën një hetim, gjithsesi ne po ndjekim situatë edhe po koordinim problematikat. Në rregull, zoti Shehu, ju falenderoj shumë për këtë informacion.